Pas një pune restauruese disa mujore dhe me një investim prej 84.000 eurosh, qytetit mesjatar të Krujës ish rikthyer hamami Kalasë, monument kulture i kategorisë parë dhe një atraksion turistik potencial. Fal financimit të qeverisë suedeze në bashkëpunim me Institutin e Monumenteve të Kulturës, Kruja inauguroi hamamin e restauruar të Kalasë ndër më të vjetrit tek këtij lloji në vend. Vetëm një monument kulturë, por në radhë të parë ka qenë një vend ku jo vetëm e kemi parë me pak historisë, jo vetëm ambienti osman, dhe ku trashëgojmë ne si të tillë, por edhe romakët, edhe bizantinët, edhe hebrejt kanë ndërtuar ritualet e tyre të pastrimit, të kënaqësisë, të punimit shëndetësor, të qetësimit të shpirtit. Në momente që i restaurojmë dhe i rikthejmë te publiku, gjejmë pikërisht gjurmët e jetës së parasë. Hamami i Krujës, i ndërtuar gjatë shekullit të 15, i përket periudhës osmane dhe është një ndër 7 hamamet më të vjetra në Shqipëri.